Përshëndetje, përshëndetje. Mirë se vini përsëri në kanalin tim. Si të shikoni, jam bërë gati. Në fakt, duhet të shkoj të marrë për një kliente. Jo boj flokësh, këna, ajo përdor këna. Kështu që do të shkojmë dhe të shikojmë pak outfitin. Outfit, my outfit today. Këto pantallonat e zeza janë të Zarës. Kam përsisht, nuk e di, një vit më duket që i kam blerë, nuk i kam veshur. Dhe gjithashtu dhe kjo këmisha, kjo në faktikisht është këmisha që unë pata marrë para disa dite shopping dhe shpak e kushtueshme. Këto ripat në fakt, këto i mora 1.90 e Kapetanios, një dyqan shumë i bukur, dhe kam marrë atje këto ripat dhe nuk i kam vendosur. Tani më duket që po i shikojmë pas që i pas kam vendosur keq kyçën ka këtu, këtu afër, kështu që do lëvizë pak të këtu. Kështu që do ta kalojmë ditën bashk, fundjavën bashk. Tërë, për ju që nuk e dini, kjo është këna e përzirë me një lloj boje që e kanë e përdorin vetëm arabët, e bëjnë arabët, indianët, turqit, që ka një sekret që të mbaj për shumë të lythinja dhe ja mora klientes. Nuk e tregojnë ata se si e bëjnë. Do t'ju avjet në një ditë fsheur azi. Dhe do të shkoj të pi një kafe. Atëherë, këtu jam në dyqan me kuci italiane. Skarpe, pelle ke skarpe. Tomi Hilfiger, të marim Fatmirit një palë kuci të mira dhe një rip prej lëkure. Ja dhe këpucët e Fatmirit, pelle skarpa. Këto në fakt, është një magazin në një dyqan, jashtëzakonisht e materiale shumë të mira. Këto janë nga Renato Garini. E të shikojmë pra. Morëm një palë të thjeshta. Por kjo pjesa këtu e lëkurës ishte shumë e mirë dhe ati i pëlqeu. A i nuk ka ankesa, nëse do të zgjithu, në është gjithmoni gatshëm, thotë po. Nuk e prish shefin. Të preshin në tani të gjithë të kuponin. Tek do të shikoj. Atëherë këtu i kemi marrë me ullje, pra 71.75, këto ishin 100, diku te 130, më duket, nëse nuk gabohem. Po ja vlen, ishin shumë të mira. Kështu që të mi gëzoj zemra ime. Ripin pra që mori, ose rypin, ky ishte lëkur, shumë e mirë, 30 euro kushtonte. Ishte i mirë sepse ky mund të vendosri nga të dy anët, me fjalë dhe këtej, që më pëlqeu, dhe nga ana këtej. Pra, mund të kthej tokza dhe këtej dhe këtej. Unboxing, unë kisha porositur diçka për flokë. Është një kompani jashtëzakonisht shumë mirë. Nuk kam dalë për të bërë reklam, jo, si thjesht. Thjesht më pëlqeu që është për bukurinë e femrës. Nga ka lënë edhe kuponin. Janë ampullat për flok. Faktikisht, kam vite që i kam kërkuar edhe kur kam qenë në Shqipëri, por në Shqipëri e pa mundur t'i gjeje. Kur isha vajz beqare, i përdorja, dhe kam pas një flok për ata që më njojnë fantastik. Kjo është e shampo micellar, pra kjo është një hyaluronik për flokë. Shumë e mirë e mrekullueshme nga Schwarzkopf. Në fakt, kam përdorur një tjetër, po të markës Schwarzkopf, por ndryshe nga kjo. Kjo është jeshile. Dhe ato që dua më shumë janë këto ampullat.
Kështu që do t'i përdor dhe do t'i tregoj dhe juve pra se si është procedura e këtyre. Atëherë i kam bërë pak flokët me ujë dhe do t'i tregoj dhe këta. Faktikisht nuk është e nevojshme që të bëjmë flokët me ujë dhe të vendosësh këta. Kjo është nëse përdor në mëngjes, një në mëngjes, ose në darkë, në mbrëmje para gjumit. Brënda është plastike dhe i heqim këtë kute dhe bëjmë këtu e shtypet dhe ja tek rënja. Kjo mund bëhet dhe tek gjatësia. Më pas këtu bëjmë pak masazh. Dhe mua që më pëlqen t'i ndroj rrobat shpesh, provoj një këmish, e hiq një këmish. Kështu që mbarova dhe me ampulën. Dhe tani bashkë me Fatmirin do të shkojmë të bëjmë supermarket haul. Supermarketet, haul, për i kam vënë këtë tavolina e salonit dhe gjërat më kryesore, më ndoshta që këto kushtuan aq shumë dhe kur i shikon që ndonjëherë thua që nuk na del çfarë gatuar. Atëherë buka e tostit, kjo është për duart, mora vetëm një, se kam dhe të tjera. Ky është një djath shumë i mirë, me sa di është me origjinë franceze dhe shumë i mirë. E gjeta me ulje, domatinja, kost, çeko kremin që marr gjithmonë për krepa. Kastravesa turshi, morëm i gjetëm me ulje, shampo që përdorim gjithmonë, këta e përdor vetëm unë e bashkëshortin, të dy bashkë, me gjithë se unë përdor edhe shampo të tjera, për kaçurella. Atëherë, mozzarella, mora dy pako mozzarella, dhe të afroj kamerën afër. Të gjitha pra ushqimet kryesore, limonata, pralëng frutash, kos frutash për gocën, do njerë i bëj dhe vetë, por e pëlqenë shumë këta, milbona. Këtu janë në shqip kotolete pule, nëse nuk ka boj, që janë të marinuara, dhe janë gati për të skuqur. Pra, kjo është salam me mish gjeli deti për të ngrën tost, ose dhe për aperitivo, se që thot italiani, për shumë për të pirë një gotë verë, e përdorim dhe ne shumë. Atëherë banane mora edhe në pazar edhe tek supermarketi, gjithashtu dhe kastravecat mora përsëri në supermarket, limona. Kjo është kutia me molto croissant që unë marr gjithmonë. Ja dhe këto për të marr për të mbajtur barkun e shesht. Pra fitness. Mora dy pako, qese plerash, qumsha, mora dhe verën time të preferuar, muskofiliro. Është kjo këtu shumë e mirë, më pëlqen. Qumsha mora shumë dhe gjithashtu me ulje mora dhe mortadela. Atëherë, këto janë domate. Janë këto domatet e thata në vaj ulliri që unë i pëlqej shumë. Dhe në mëngjes ha një fetë bukë me këto, më pëlqen. Dhe tjerat e tjerat, makarona, sheqerë. Këto janë hot dog, ato lukanikat e vogla hot dog. Kosin e thash, pra këto ishin paka shumë të gjitha këto që morëm, gjithashtu akullore dhe uthull dhe kjo kolia ujtit me bidona të vegjël. Pra, mbaruam, pra këto ishin dhe më duhet i sistemoj, sepse në kuzhinë tek banku i kuzhinës nuk më nxa të gjitha. Mora dhe letrën aluminit që nuk po e tregoja, kisha fshehur. Thank you.
sa po mbarova pazaret, pra jo supermarket, pazaret, pra që janë të freskëta. Fruta perime, zarzavate, dhe më duhet që gjitha këto t'i vendos në përvënde, gjithashtu mora dhe pak sardele, se mi ha dhe Adriana shumë. Përveç ampulave që mora vetë, pra do t'i tregoj, pra kjo është ampaj që përdor Argita nga VC, pra që është anti-dandruff, plus edhe kur ka probleme me skalpin, me kruajtje tjerë. Kjo këto e mora me ullë 20%, por do të tërgoj dhe një gjë tjetër që do shkrijeni me lotë këto. Mi bleu, Fatmiri. Këto janë shampo dhe një spreja me origjinë bulgare. Kjo është bulgarisht atëherë. Që t'ju bën flokët si rriq, më tha që nëse ke dëshirë të fryen flokët, tani si me shaka, por më tha që janë shampo shumë të mirë dhe bën vetëm me porosi, nuk i gjen dot, por shumë vështirë t'i gjesh. Dhe unë nuk e di smaga thonë se ku i mori, më tha që janë bërë me porosi dhe janë shumë të mira. Atëherë, kjo është një spray e mban 30 minuta, ja i riqi, 30 minuta, Queen in Water, dhe më pas 30 minutave bëhet larja me shampon, pra. Pra, strong hair dhe plus që janë të fort, dhe gjithashtu pra ata që kanë humbur flokët, hair loss, është dhe t'i bën të fryra pra si flokë të i riqit. Nuk e di do t'a provoj edhe, bëhet pra me lëkurën e i riqit, ka përbërjen e lëkurës e i riqit, dhe nuk isha provuar ndonjëherë, është hera e parë. Kur t'a provoj, pra herës tjetër do t'ju atregoj. Plus pazareve dhe supermarketave që bom sot, thash mos e lëshoj sot, të marrë dhe mish, sepse sot nuk do gatuaj, sot do vem zgarën, do pjekim. Atër mora lukanik freskët, janë nga dyqani i mishit, mora panceta, pra janë prej viçi, mora pule, të janë suflakja që quen të në Shqip harrova tani si quen, janë prej pule pra me shkopë. Dhe edhe këto prej viçi, pra edhe pule edhe viçi mora, gjithashtu dhe lukanik, pra që thash i freskët, këto gjitha do t'i pjekim. Sot jam pushim në kuzhinë. Ndërkohë që unë isha duke bërë punët, pastrimet e të gjitha, Fatmiri është pra është duke pjekur jashtë mishi dhe kështu që do të shkojmë dhe do të hamë. Po marrë dhe unë pjesë tek pjekja, po vendosë patullxhan, speca, karot. Ja ku erdhëm pra në fund të videos. Shumë faleminderit që shikuat videon, si gjithmonë, subscribe, pra gjithmonë kur shikoni videot, like, share, comment si të dëshironi, juroj t'ja kaloni sa më bukur. Bye!